po dyshëm e ty, po di qa ke ngry. Shumë këngëtare shqiptare në mediat roz zën vend edhe për shkak të linjave trupore. Po pëlqen, po pëlqen. Komik, ik, ik, ta shonet komik. Ik, ik, ti me majski dit, dit, dit. Ti me majski. Shpesh ka ndodhur që para publikut të dalin të zhveshurat totalisht. Por cila prej tyre është bomba? Unë jam bomba, qashtë të më thojnë, a e dini se me mu nuk olloj, me...